अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Qysh e deklaratës së Mesihut të Premtuar alayhis salam dhe themelimit të xhamatit, muslimanët në përgjithësi kanë vazhduar të akuzojnë Mesihun e Premtuar alayhis salam dhe ndjekësit e tij se ai, duke quajtur veten profet dhe ne duke i bindur atij, kemi mohuar vullën e profetizmit. Në të vërtet, kjo është një akuzë e pabazë dhe shpifje e shëmtuar, dhe ne, duke besuar mësimet e Mesihut të Premtuar alayhis salam, i qëndrojmë besnik titullit vulla e profetëve, më shumë se muslimanët e tjerë. Dashuria ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam është skalitur në zemrat tona, dhe jemi ata që përhapin mesazhin e tij në mbar botën. Në të vërtet, muslimanët e tjerë nuk kanë ditur as më të voglin nga botkuptimi i vullës së profetizmit në krahasim me atë që kanë kuptuar muslimanët ahmedian nga mësimet e Mesihut të Premtuar alayhis salam. Megjithatë, muslimanët e tjerë gjithmonë kanë kundërshtuar ahmedianët duke arsyetuar çështjen e vullës së profetizmit. Kjo çështje ngrihet her pas here dhe të ashtu quajturit ulemat dhe organizatat e tyre nxisin muslimanët të thjesht kundër ahmedianëve. Pas martirizimit të një ahmediani në Glasgow të Skotsisë para pak ditësh, kundërshtarët e xhamatit, për të shpëtuar fytyrën e tyre, tentuan ta ngjyrosnin këtë çështje ose këtë ngjarje me ndjenjat fetare. Por pas ndërhyrjes së drejtë të shtetit dhe interesimit të madh të medias, ata u detyruan të silleshin në mënyrë keqartëse. Megjithatë, këto organizata bashkë me organizatën e tyre kryesore në Britani vijuan me këmbëngulje qëndrimin e tyre se ahmedianët nuk janë musliman. Kjo propagandë e pareshtur ka vazhduar në të gjitha xhamitë e tyre, dhe muslimanët e thjesht janë indoktrinuar aq shumë kundër nesh, saqë fëmijët musliman që nuk dinë mirë ndoshta as shahadetin, apo nuk dinë domethënien e vullës së profetizmit,
nuk ngurojnë t'i quajnë nxënësit ahmedian si jo musliman. Për këtë më janë ankuar disa nxënës diem dhe vajza, ndërsa unë u jam përgjigjur duke shkruar se të mësojnë më shumë rreth islamit dhe ata të tregojnë shokët dhe shoqet e tyre se janë musliman dhe veprojnë sipas mësimeve islame. Po kështu ata besojnë se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve dhe sipas profetësisë së tij gjithashtu besojnë se Mesihu premtuar selam është shërbëtori i tij dhe profet shëmbulltyr e tij. Megjithatë, valët e kundërshtimit të nipasnjëshme ngrihen në shumë vende të botës dhe me që për shkak të mjeteve të shpejta të komunikimit dhe transportit, kundërshtarët bashkë me propagandën e tyre helmuese arrin në çdo cep të botës dhe asnjë vend i botës nuk ka imunitet ndaj këtyre të ashtu quajturve musliman që tentojnë të prishin rendin dhe qetësinë. Disa shkojnë deri në vendet afrikane, pra aty ku banorët nuk e njihnin Zotin apo ishin të pafe, të krishterë apo musliman vetëm me emër, dhe ishin pikërisht muslimanët ahmedian që themeluan islamin e vërtet në këto vende, ndërtuan xhamit dhe krijuan shoqëritë besimtare, edhe aty mbërritën këta për të lëshuar helmin e tyre. Këta do të vazhdojnë të bëjnë intrigat dhe nuk do të heqin dorë nga punët e tyre tinzake. Andaj, tashmë këta kanë mbërritur edhe në vendet evropiane dhe nëpërmjet edukimit dhe arsimit fetar që ata japin në xhamit e tyre, nëpër medrese dhe shtëpit e muslimanëve, po helmojnë rinin me idetë e tyre shkatruese. Megjithatë, është përgjegjësia e rinisë son që të informohet plotësisht me islamin e vërtet, të cilin na ka shpjeguar Mesihu premtuar selam, në këtë kohë dhe të cilit i përmbahet xhamati musliman ahmedia. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është profeti i fundit me shariat. Dhe për sa i përket ligjit hyjnor, profetizmi ka përfunduar me të. Tani e tutje nuk mund të vi asnjë ligj i ri. Kurani famlart është libri i fundit hyjnor. Mesihu premtuar selam është profet i nënshtruar që i bindet plotësisht Muhamedit sallallahu alaihi wasallam dhe i qëndron besnik shariatit të tij dhe nëpërmjet tij do të përhapet shariati në botë. Për sa i takon kundërshtimit, jemi dëshmitar për praktikën e Zotit, se këto kundërshtime kanë shërbyer si katalizator për rritjen dhe përhapjen e xhamatit. Prandaj ato nuk na friksojnë as pak. Propaganda e fundit ka tërhequr interesimin e medias dhe nëpërmjet saj xhamati ka përfituar njohje më të madhe te popullsia e gjerë, diçka që ne nuk mund të kishim arritur në një kohë aq të shkurtër. Pra, edhe në Angli kjo ngjarje ka ngjallur interesim në xhamat. Madje edhe ata të rinjt ahmedian që më përpara nuk ishin interesuar në fe dhe nuk merrin pjesë në aktivitetet e xhamatit apo vinin rrallë vetëm për festat e Bajramit, tashmë nëpërmjet medias kanë mësuar se ne e pranojmë Mesihun e premtuar selam si profet i nënshtruar te i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Lidhur me çështjen se si Mesihu premtuar selam ka realizuar këtë besnikëri dhe nënshtrimin ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe si na ka shpjeguar statusin e vulës së profetëve, do t'ju recitoj disa fragmente nga shkrimet e tij. Në një vend Mesihu premtuar selam shkruan: Mbani mend se askush nuk mund të bëhet musliman dhe ndjekës i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam
derisa ai nuk e konsideron vullën e profetëve. Derisa ai nuk e konsideron Muhammedin sallallahu alaihi wasallam si vullë e profetëve. Derisa nuk heq dorë nga të gjitha sajesat, domethënë nga bidatet dhe shtesat në fe. Ai shkruan, derisa nuk heq dorë nga të gjitha sajesat dhe derisa nuk vërteton se dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam është vula e profetëve nëpërmjet fjalës dhe veprës, ai nuk mund të bëhet musliman. Pra nuk mjafton vetëm vërtetim gojor, madje edhe me veprat besimtari duhet të dëshmojë këtë. Ai mande shkruan, Sadi ka thënë, Sadi është një poet persian, ai ka thënë mjaft bukur, bazodo ra kavish wasit ko safa, walekin me fazae bar Mustafa. Do me thënë, pa dyshim duhet të orvateni për të arritur përkorin dhe druajtjen dhe sinceritetin e dëlirësin, por jo duke më njanuar rrugën e Mustafas sallallahu alaihi wasallam. Qëllimi unë për të cilin Zoti i Madhërisëm më ka dhënë një hovë të madh është që të vendoset vetëm profetizmi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, i cili do të mbetet pafundësisht, ndërsa do të zhduken të gjitha profetizmat të rrem që janë shpikur vetë nga njerëzit, duke sajuar gjithfar bidatesh në fe. Ata janë larguar nga rruga e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, madje janë prishësit e vulës së profetizmit. Prandaj Mesih premtues selam, duke shpjeguar këtë çështje, shkruan: Shikoni të gjitha këto tyrbe dhe studioni gjendjen e tyre dhe na thoni se a besojmë ne apo ata në vullën e profetëve. Ky do të quhet zullumi dhe prapësia nëse kuptojmë që nga termi vula e profetizmit, Zoti i Madhërisëm ka dashur vetëm kaq që ta quajmë profetin vulën e profetëve, vetëm me fjalë, ndërsa sjelljet duhet të jenë sipas pëlqimit dhe dëshirës sonë. Kanë shpikur namazin Begdati apo Makusi. A gjejmë vallë ndonjë gjurmë të tyre në Kur'anin famlart apo në Sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam? Po kështu thirrje, ja Sheikh Abdul Qadir Gjelani, Shehan Lillah, nuk kanë asnjë bazë në Kur'anin famlart. Duhet të keni turp që përdorni fjalë të tilla. Ndërkohë Sheikh Abdul Qadir Gjelani s'ka ekzistuar në kohën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. A është kjo bindje dhe zbatimi i shariatit islam? Tani vendosni vetë se duke besuar këto gjëra dhe duke vepruar kështu, a jeni ende të denjë për të më akuzuar se gjoja pas kam thyer titullin vullën e profetëve? E vërteta është se nuk do të kishte nevojë për ardhjen time, nëse ju nuk do të kishit lejuar bidatet në xhamit tuaja, dhe do të kishit besuar sinqerisht profetizmin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, dhe të kishit ndjekur sjelljen dhe gjurmët e tij. Ishin bidatet tuaja dhe interpretimet e sajuara të cilat e prekën sedrën e të dërguarit, sedrën e Allahut. Ishin bidatet tuaja dhe interpretimet e sajuara të cilat e prekën sedrën e Allahut dhe e nxitën atë të dërgonte dikë nën petkun e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, që të thyente dhe të coptonte bustin e këtyre profetizmave të rrema. Pra Zoti i Madhërisëm më ka dërguar pikërisht me këtë qëllim. Përkulja sejdës para dervishve apo sjellja rreth tyrbeve të tyre është diçka fare e rëndomt. Prandaj Allahu i Madhërisëm ka themeluar këtë xhamat që të rivendoset profetizmi dhe lavdia e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Pastaj ai shkruan: Nëse dikush e quan veten të dashurin e dikujt, ndërkohë gjenden mira fanca si ai, atëherë kush quhet dashuria e tij? Po kështu, nëse ata mëtojnë se janë të kredhur në dashurinë ndaj të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, atëherë përse vallë ata adhurohuan tyrbet dhe teqet?
Nëse në një anë shkojnë në Medinë, ata gjithashtu bëjnë pelegrinazh në Exmer dhe vende të tjera të shenjta, të ashtu quajtura. Kujtojnë se u mjafton të kalojnë vetëm përmes dritares së pak patanit për të fituar shpëtimin. Dikush ka ngritur një flamur ndërsa dikush ka gjetur formën tjetër. Një musliman i sinqert ngjethet nga tmerri se çfarë po bëjnë këta, kur sheh festat dhe kremtimet e tyre. Po të mos ishte sedra e Allahut dhe thënia inna dina inda Allahi l-Islam. Dhe më thënë feja e pranuar tek Allahu është Islami. Mos ishte vërtet dhe premtimi se inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Dhe më thënë se me të vërtet ne kemi zbritur këtë libër dhe ne do të ruajmë atë. Po të mos ishte ky premtim prej Allahut, atëherë padyshim Islami ndodhet në një gjendje të tillë që zhdukja e tij do të ishte e sigurt. Por u shfaq sedra e Allahut dhe mëshira e tij dhe premtimi i tij për të mbrojtur atë libër kërkuan që ai të dërgonte sërish shëmbëltyrin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të ringjallte sërish profetizmin e tij në këtë epokë. Pra Zoti i Madhërisëm me këtë qëllim themeloi këtë xhamat dhe më dërgoi si një i dërguar prej tij me titullin Imam Mahdi. Pastaj, duke përshkruar qëllimin kryesor të ardhjes së Mesihut të premtuar, ai shkruan: Qëllimi dhe synimi ynë thelbësor është që të shfaqet bukuria e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe të vendoset madhështia e tij. Roli im është kontekstual, sepse figura e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam ka një forcë tërheqëse dhe ai është bekues dhe dobi prurës. Pra unë përmendem pikërisht në këto bekime. Pra është bekimi i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam i cili i dha Mesihut të premtuar selam këtë status të lartë dhe mirësia e tij e përfshiu Mesihun e premtuar alayhis salam. Dhe tashmë kur përmendet i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam, i bashkangjitet edhe besnikëria e të dashurit të tij të sinqert. Mandej duke shtruar qëllimin e ardhjes së tij si reforma e muslimanëve pas një periudhe të errët 1000 vjeçare, që ushtoi bidate dhe sajesa në fe, ai shkruan, pra Mesihu premtuar selam shkruan: On ju them sërish në mënyrë të përsëritur, se ata që vinë prej Zotit nuk tregojnë asgjë të keqe. Ata porosisin për të adhuruar vetëm Zotin dhe për të sjellë mirësisht me krijesën e tij, për të falur dhe për të larguar gabimet që hynë në fe. Prandaj unë që kam ardhur në këtë epokë, jam dërguar për të ndrequr ato gabime që u shfaqën gjatë mesjetës. Kjo ishte një periudhë hierënd që hjësoi umetin musliman. Gabimi më i madh është në përkëmbja e madhështisë së Zotit të Madhërisëm dhe ngjallja e dyzimeve rreth njëshmërisë së tij, të vërtetë që na mësoi i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam. Në një anë të krishterët deklarojnë se Jezusi është i gjallë, ndërsa profeti juaj sallallahu alaihi wasallam ka vdekur dhe me që jeton për 2000 vjetësh pa pasur absolutisht asnjë ndryshim nga koha. Dhe kështu ata provojnë se Isa alayhis salam është Perëndia dhe i biri i Perëndis, ma'adallah. Në anën tjetër muslimanët kanë pranuar se padyshim ai është ngritur në qiell, i gjallë dhe me këtë trup fizik, dhe vijon të jetojë për 2000 vjetësh pa pasur asnjë ndryshim në gjendjen dhe trajtën e tij, kurse i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka ndruar jetë. Unë sinqerisht ju them se më dridhet zemra kur dëgjoj këto fjalë nga hoxhallarët musliman se i dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka vdekur. A ka ndonjë fyerje dhe poshtrim më të madh ndaj Islamit se sa të konsiderohet një profet i gjallë si i vdekur? Por ky është gabimi i muslimanëve.
të cilat kanë shpikur një doktrinë krejtësisht në kundërshtim me Kuranin famlart. Vdekja e Isait alayhis salam është trajtuar qartësisht në Kuran, por Zoti kishte dekretuar që ky gabim fatal të largohet nëpërmjet meje. Prandaj ai më quajti Hakam, do me thënë arbitër. Pra kjo çështje do të gjykohej vetëm përmes atij të cilit i takonte ajo. Bota nuk e pranoi, por Zoti do të pranojë atë dhe do të manifestojë vërtetësinë e tij me anë të sulmeve shumë të ashpra. Këto çështje i kanë shkaktuar dëme të mëdha botës, por tashmë ka ardhur koha që të zbulohet kjo gënjeshtër. Këto çështje nuk mund të fshihen prej atij i cili është dërguar si arbitër nga Zoti. A mund të fshihet shtatzënia nga sytë e mamis? Kurani ka vendosur qartësisht se kalifi i fundit do të jetë Mesihu i premtuar dhe ai ka ardhur. Nëse dikush ende dëshiron të përmbahet verbërisht kësaj doktrine të kohës së ignorancës, atëherë ai jo vetëm që do të pasojë humbje, por do të konsiderohet dëmsjellës ndaj Islamit. Me të vërtetë, kjo doktrinë e rreme dhe e dëmshme ka larguar qindra mijëra njerëz nga Islami. Ky besim fyen parimet e Islamit dhe që nderon të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Po të pranojmë se ai që ringjalli të vdekurit e pastaj u ngjit në qiell dhe do të vendos drejtësi në ditët e mëvonshme është Jezusi, atëherë maazallah, profeti sallallahu alaihi wasallam nuk qen ka asgjë, edhe pse ai u quajt mëshirë për mbar njerëzimin, u cilësua si dërguar për të gjithë popujt dhe u nderua me titullin vula e profetëve. Ata që veten e quajnë musliman dhe besojnë në doktrina aq të poshtra, gjithashtu pretendojnë se shpendet dhe zogjt që gjenden sot në të botë, një pjesë për tyre është krijuar nga Mesihu, ndërsa të tjerët janë krijuar nga Zoti i Madhërisht. Naudhu billah. Një herë e pyeta një besimtar musliman se si do të përgjigjesh nëse të paraqiten dy zogj dhe të shtrohet pyetje që trego se cili prej tyre është krijuar nga Zoti dhe cili prej Mesihut. Ai u përgjigj se tashmë ata janë përzier. Tani do t'ju tregoj disa nga thënjet dhe ngjarjet e Mesihut të premtuar alayhis salam, të cilat ndriçojnë ato aspekte të jetës së tij që na mësojnë se ai jo vetëm që përshkroi statusin dhe madhështinë të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam me anë të argumenteve prej dijes dhe arsyes, por edhe mësimet e Islamit gjejnë manifestimin e tyre përmes shkrimeve dhe veprave të tij. Njëherë një djalë i ri me emrin Abdul Haq erdhi në Kadian në kërkim të së vërtetës. Ai ishte student në fakultet dhe duke lënë Islamin, kishte përqafuar fen krishtere. Ai qëndroi si musafir i Mesihut të premtuar alayhis salam në Kadian për disa ditë. Mesihu premtuar alayhis salam në takime të ndryshme i shpjegoi çështje të ndryshme. Ky djalë një herë i tha Mesihut të premtuar alayhis salam se ai kur i përmendi emrin e tij një të krishterit tjetër, ai reagoi ashpër duke përdorur fjalë të rënda kundër Mesihut të premtuar alayhis salam. Dhe kjo ngjarje e kishte inatosur shumë. Mesihu premtuar alayhis salam ju përgjigj se kjo sjellje dëshmon për moralin tuaj të lartë. Megjithatë, unë i shpërfyll këto sharje dhe fyrje. Më vijnë letra të shumta të cilave i paguaj dhe taksat, dhe kur i hap i gjej të mbushura me sharje. Kalifi komenton
se kjo situatë po vjen edhe sot, kur kundërshtarët afishojnë lajmërime dhe njoftime me përmbajtje të etapist, madje ne dërgojnë letrat duke shkruar shprehje të pahishme dhe fyese. Por këto gjëra nuk mund të shuajnë dritën e Zotit, dhe të gjithë të dërguarit dhe besimtarët janë sjell në këtë mënyrë nga mohuesit. Pra të gjithë ata kanë përballuar të njëjtin situatë. Çfarë kishte ngjarë me Jezusin në rrugën e të cilit kam ardhur unë? Pra ai u përball me sharje të rënda, u përsekutua dhe u vendos në kryq. Çfarë kishte ndodhur me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam? Ata që kanë shpirt të ligë akoma i drejtojnë shpifje dhe fjalë fyese këtij profeti madhor sallallahu alaihi wasallam. Unë jam dashamirës i sinqert i njerëzimit. Pra thot Mesih premtues selam, unë jam dashamirës i sinqert i njerëzimit. Prandaj ai që më kundërshton mua i kundërvihet vetvetes. Një ditë Mesih premtues selam i tha këtij djaloshi se unë gjithmonë ju them që nëse nuk keni kuptuar diçka, më pyetni sërish dhe rishtas. Por nuk është e pëlqyeshme të thoni për ndonjë çështje se keni kuptuar, edhe pse nuk e keni kuptuar. Një sjellje e tillë ka sjell pasoja të padëshirueshme. Pra, një sjellje e tillë mund të sjell edhe pasoja të padëshirueshme. Pra, kjo porosi tregon durimin dhe vetëpërmbajtjen e Mesihut të premtues selam, se ai vazhdimisht nxiste për pyetje. Ai kishte dëshirë të madhe që njerëzit të kuptojnë të vërtetën dhe ta pranojnë atë. Ky djalosh, pra Abdul Haku, e njihte edhe Sirajuddinin, një besimtar tjetër i krishterë, i cili i kishte bërë Mesihut të premtues selam disa pyetje, të cilat ai u përgjigj e pastaj e botoi si libër. Mesih premtues selam lidhur me këtë i ka thënë: Zoti Sirajuddin që erdhi këtu kishte vepruar pikërisht në këtë mënyrë dhe nuk fitoi asgjë. Pra, shtronte një pyetje dhe pastaj heshte dhe nuk bisedonte më. Ai vetëm thoshte po, por nuk bënte asnjë përpjekje për të sqaruar dyshimet apo kundërshtimet që e lindrin atij. Pra, ai nuk bëri asnjë diskutim dhe nuk shtroi asnjë pyetje shtesë përpos atyre që kishte sjell të shkruara me vete. Mesih premtues selam i pyeti djaloshin: Ju a njihni Zotin Sirajuddinin? Dhe a ju kishte thënë diçka ai? Djaloshi u përgjigj po, madje ai insistonte, pra u përgjigj djaloshi se Zoti Sirajuddini insistonte që të mos vija këtu, sepse nuk do të fitoja asgjë. Derisa kemi gjetur një të vërtet, pra duke lënë Islamin kanë pranuar fen krishtere, ai thot, derisa kemi gjetur një të vërtet, nuk ka më nevojë të gjërmojmë diçka tjetër. A gjithashtu më tregoi se ju e kishit përsjell deri 3 milje dhe ishit djersitur. Pra për të përsjell Zotri Sirajuddin, Mesih premtues selam kishte ecur gati 3 milje dhe ishte djersitur. Pra edhe kjo shfaq vetin e tij të mikpritjes që shoqëroi musafirin deri në 3 milje për ta përsjellë atë. Këtu ka një shënim nga kryeredaktori i gazetës Badr që thot: Njerëzit e sinqert le ta përsjatin dashamirësinë dhe dëmshurinë e Mesihut të premtues selam dhe të reflektojnë për vullnetin dhe dëshirën e tij për të shpëtuar një shpirt. Pra ai kishte ecur 3 milje vetëm për shkak të dëmshurisë ndaj tij. Përndryshe ai nuk kishte asnjë interes apo dobi nga Zotri Sirajuddini. I vetmi qëllimi ishte që nëse është i sinqert, do të zbulojë të vërtetën, vetëm nëpërmjet fuqisë së dëmshurisë. Paqja qoftë mbi ty, që gëzon një dëmshuri aq të fuqishme për ne. Paqja qoftë mbi ty o njeri i paqes.
Pastaj Mesiu premtuar selam i tha ati djaloshi që quhet Abdul Hak, i tha, më vjen keq se nga djersia e tij ai ka dashur të tregojë se gjoja unë nuk kisha përgjigje për të. Ju duhet ta kishit pyetur se pse falte namaze këtu. A nuk ishte shprehur ai se jam i bindur? Nëse vinte, do t'i kërkoja të zotohe para meje. Pra po të vinte ai përsëri në Kadian, do të doja t'i kërkoja të zotohe para meje. Atëherë djaloshi Abdul Haku i tha, unë e kam pyetur për namazin dhe ai pohoi para meje, madje më tha se kishte thënë se do të merrte vendimin në një vend malor, pra për të reflektuar dhe për të medituar, do shkonte në një vend malor që të merrte vendimin përfundimtar lidhur me vërtetësinë e Islamit, lidhur me vërtetësinë e Mesihut e premtuar selam. Ai gjithashtu më tha se Mirza Sahibi synon popularitet dhe famë. Prandaj unë thjesht i shtrova 4 pyetje dhe ai me njëherë i botoi ato. Mesiu premtuar selam u përgjigj, kjo nuk ka lidhje me popularitet apo me famë. Pse duhet të fshihnin të vërtetën? Dhe nëse do të mbanin të fshet, atëherë do të isha mëkatar. Derisa Zoti më ka dërguar për të shfaqur të vërtetën dhe për të përcjell njerëzve mesazhin tim, unë nuk friksohem nëse dikush më quan famdashës apo diçka tjetër. Shkruajini një letër dhe kërkojeni të vi këtu dhe të qëndroj prapë për disa ditë. Pra, Mesiu premtuar selam nuk e kufizoi misionin dhe përgjegjësinë e tij vetëm me një person, por duke synuar se ajo bisedë dhe ato përgjigje do të sillin dobi edhe të tjerëve dhe do të përshfaqnin realitetin e Islamit. Ai e botoi atë në formën e një libri, pa dashur asnjë famë apo lavdi. Pra, çdo veprimi i tij synonte rivendosjen dhe rivendosjen e madhështisë së Islamit dhe të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Mesiu premtuar selam bënte biseda të gjata me këtë djalosh. Njëherë teksa bisedonte rreth zotri Sirajuddinit, Mesiu premtuar selam mbriti pranë shtëpisë së tij dhe ai ju drejtua djaloshit Abdul Hak dhe i tha, ju jeni musafiri ynë. Dhe vetëm ai musafir mund të mbetet i kënaqur që është i afrueshëm dhe i parezervuar. Andaj nëse ju nevojitet diçka, më thoni pa rezerva. Pastaj, duke u drejtuar xhamatit, ai tha, shikoni, kjo është musafiri ynë, dhe secili nga ju duhet të sillet mirë me të, dhe ai nuk duhet të ketë asnjë shqetësim këtu. Pra, duke lënë këtë porosi, ai hyrë në shtëpi. Kjo tregon për kujdesjen e veçantë të Mesihut të premtuar selam për çdo musafir. Pra, secili musafir që vinte në kërkim të së vërtetës, Mesiu premtuar selam përpiqe për t'i përcjell mesazhin e saktë dhe kujdese edhe për rehatinë e tij. Tani do t'ju rrëfej një ngjarje lidhur me vizitë të një isëmur. Kjo ngjarje tregon se Mesiu premtuar selam kur nuk mburre apo krenohe si puna e dervishëve të sotëm, që bëjnë sikur lutja e tyre do të pranoheshin patjetër. Pra Mesiu premtuar selam nuk u mbur, as nuk e krenua që lutja e tij do të ishte e pranueshme. Përkundrazi ai gjithmonë tregonte njëshmërinë e Zotit, filozofinë e pranimit të lutjes dhe për t'u përshtatur veten vullnetit të Zotit. Ngjarja është si më vjen. Një zotri Koreshi
ishte i sëmur për disa ditësh dhe kishte ardhur në Kadian për të mjekuar nga Molvi Nurdin sahibi. Ai disa herë kishte kërkuar Mesihut e premtuar selam për lutje. Një herë ndaj të ngrysur, ai përmes Hakim Molvi Nuruddin sahibit i shtroi kërkesë Mesihut e premtuar selam se ka shumë dëshirë të takojë Mesihun e premtuar selam, por për shkak të këmbëve të ëntura nuk i paraqitet dot. Mesihu i premtuar selam e premtoi se me datën 11 gusht ai do të vijë vetë për ta vizituar. Prandaj për ta plotësuar fjalën, Mesihu i premtuar selam, duke nisur për shëtitje bashkë me antarët e tjerë, mbërriti në atë banesë ku qëndronte ai. Ai fillimisht e pyeti për shëndetin e tij e pastaj e predikoi. Mesihu i premtuar selam nuk humbte asnjë mundësi për të përcjellë mesazhin e tij dhe për të treguar mësimet e vërteta të Islamit. Ai tha: "Kam marrë mesazhet tuaja dhe jam lutur për ju, por me të vërtetë vetëm lutja nuk mund të bëjë asgjë derisa nuk i bashkohet edhe vullneti dhe pëlqimi i Zotit. Të përvojturit mund të kenë probleme mjaft të mëdha, por mjafton vetëm një urdhër nga sunduesi dhe pak vëmendje prej tij që t'i largohen të gjitha hallet. I tillë është edhe urdhëri i Zotit. Unë vetë ndjej pranimin e lutjes kur shoh urdhërin prej Allahut të Madhërisëm. Ai sigurisht ka shpallur se uduuni, por ai gjithashtu ka thënë astajib lakum. Do me thënë do t'jo pranoj lutjen, por urdhëri dhe leja ime dhe nënshtrimi ndaj meje dhe adhurimi im janë kushtet për to. Është e nevojshme që edhe robi të ndërsjellë një ndryshim të pastër brenda qenies së tij dhe të pajtohet plotësisht me Zotin e lartësuar. Ai duhet të kuptojë se pse ka ardhur në këtë botë dhe deri në çfarë mase është përpjekur për të arritur atë qëllim. Njeriu nuk e godet asnjë fatkeqësi derisa ai nuk ka tërhequr zemërimin e Zotit. Por nëse ai ndryshon gjendjen e tij, atëherë Zoti i lartësuar i afrohet me mëshirën e tij. Ndonë se mjeku i bën diagnozë, por është Allahu i Madhërisëm që shfaq mëshirën e tij dhe aftëson mjekun që të përsaktojë drejt pacientin dhe i dhuron edhe njohuri. Asgjë nuk është e vështirë për Zotin. Përkundrazi, madhështia e tij shfaqet gjithnjë me fjalët innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Domethënë kur ai dëshiron të bëjë diçka, mjafton vetëm urdhri i tij se bëhu dhe ajo fillon të bëhet. Kam lexuar në gazetë se njëherë një zëvendës inspektori po pastronte pislëkun nga thonte e tij me anë të majës së lapsit. Por ky veprim ja ënti dorën, derisa mjeku e këshilloi për t'ia prerë dorën. Por ai akoma dhe prap nuk ja kushtoi vëmendjen dhe përfundimisht vdiq nga kjo. Edhe unë njëherë i bëra maje lapsit me thonjën e gishtit të madh dhe të nesërmen kur dola për shëtitje më shkoi mendja tek ai zëvendës inspektor. Ndërkohë dora më ishte ëntur. Unë më njëherë fillova lutje, se Zoti më bëri shpallje. Kur e pash dorën, ajo ishte krejtësisht e rregullt dhe s'kishte asnjë dhimbje apo shenje ëntje. Pra, kur Zoti i bën mirësi dikujt, atij i zhduk të gjitha vuajtjet.
por për këtë ai duhet të ndryshohet. Nëse Zoti e cilëson dikë si i dobishëm, atëherë ja shton jetën. Sigurisht ka edhe përjashtime, por në përgjithësi kjo është praktika e zakonshme e Zotit. Lidhur me këtë, Kurani famlar tregon qartë: wa amma ma yanfa'u an-nasa fayamkutha fil ard. Do me thënë, ai që u sjell dobi të tjerëve mbetet në tokë. Një premtim i tillë gjendet edhe në libra të mëparshëm, për shembull në librin e profetit Hizkil. Njeriu është krijuar për një qëllim shumë madhor, por kur i vjen qasti dhe ai nuk e kryen detyrën, atëherë Zoti i mbaron punën. Pra, Zoti i mbyll çështjen. Pra, nëse shërbëtori nuk punon mirë, pronari e largon nga puna, atëherë pse vallë Zoti i Madhërisëm ta lejojë atë qenie që nuk përmbush detyrën e saj? Babai im kishte një përvojë 50 vjeçare në fuqen e mjekësisë. Ai shpesh thoshte se nuk ka gjetur asnjë mjekim të sigurt, pra një ilaç që ndikon me njëherë dhe shëron. Në të vërtet, asnjë grimc që hyn në trupin e njeriut nuk mund të sjellë rezultatin pa lejen e Zotit. Duhet bërë shumë istikfar dhe pendim që të tërheqim bekimet e Zotit, dhe kur vjen bekimi i Zotit, pranohet edhe lutja. Në disa vende, Zoti ka premtuar se do të pranojë lutje, ndërsa në disa vende na kanë njoftuar që të nënshtrohemi vullnetit dhe dekretit të tij. Edhe unë, derisa nuk shoh urdhrin e Zotit, nuk shpresoj shumë për pranimin e lutjes. Njeriu është një krijesë shumë e dobët dhe e brisht dhe pafuqishme. Prandaj i duhet i varë shpresa gjithmonë nga Zoti. Mesih premtullah selam na ka tërhequr vëmendjen ndaj përmbushjes së të drejtave të Allahut dhe atyre të krijesës së tij. Në përputhje me mësimet e Islamit, ai gjithashtu na porudhi përmes shembullit të tij të shkëlqyer, ashtu siç ai kishte mësuar për prisi dhe padronit të tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Ai shkruan: një prej detyrave më të mëdha ndaj Allahut është adhurimi i tij. Kjo adhurim nuk duhet bazuar në asnjë interes personal, madje edhe nëse nuk do të ekzistonin xheneti dhe xhehenemi, ai prap duhet të adhurojë atë. Pa ndryshuar asgjë në dashurinë që duhet të ketë krijesa ndaj krijuesit të tij, që duhet të bëjë krijesa ndaj krijuesit të saj. Mjaft nga kundërshtarët e feve akuzojnë se besimtarët adhurojnë Zotin duke lakmuar diçka. Mesih premtullah selam prandaj sqaron se adhurimi duhet të bazohet në dashuri dhe besnikëri ndaj Allahut të Madhërisëm. Ai shtjellon duke thënë: nuk duhet të ngritur çështja e xhenetit dhe xhehenemit në lidhje me detyrat ndaj Zotit. Për sa i përket sjelljes ndaj njerëzve të tjerë, unë besoj se nuk pastrohet shpirti plotësisht derisa ne nuk bëjmë lutje për armikun ton. Në ajetin Uduuni astajib lakum, Allahu i Madhërisëm nuk ka vendosur kufizimin se lutja nuk do të pranohet nëse bëhet për kundërshtarin. Madje unë besoj se bërja e lutjes për kundërshtarin është suneti i të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Hazret Omeri radhiyallahu anhu kishte pranuar Islamin pikërisht nga lutje. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam shpesh bënte lutje për të. Andaj edhe ne nuk duhet të mbajmë hasmëri ndaj dikujt me shpirt të ngushtësi apo me kopratësi, apo të jemi të rrezikshëm për dikë. Është për të shprehur mirënjohje se nuk kam asnjë kundërshtar që të mos jem lutur për të 2 apo më shumë se 3 herë. Këtë ju këshilloj edhe ju dhe ju porosis se Zoti i Madhërisëm nevëritet aq shumë, zemrohet aq shumë nëse dikujt
i shkaktohet dëm padrejtësisht, saqë kur i shoqërohet atij diçka në adhurim. Pra, shkaktimi i dëmit ndaj dikujt është një shkelje më e madhe, më e rëndë tek Zoti se sa ti shoqërohet diçka atij në adhurim. Në një aspekt ai nuk do ndarje, kurse në aspektin tjetër ai nuk pëlqen bashkimin, do me thënë ai nuk do ndasi midis njerëzve dhe përqarje midis njerëzve dhe nuk pëlqen që ti bashkohet atij diçka në adhurim. Pra, njerëzit duhet të duhen njëri tjetrin dhe bashkëjetojnë me harmoni dhe dashuri. Kjo gjë i pëlqen Zotit. Dhe ata duhet të trajtojnë njëri tjetrin me barazi, ndërsa për veten Allah i Madhëlartësuar ka vendosur se me që është një dhe i vetëm, asgjë ti mos shoqërohet atij. Pastaj shkruan, kjo është ajo metodë që të lutet edhe për kundërshtarët dhe mohuesit. Ky veprim dëlirson shpirtin dhe i ngjall bujari dhe zemërgjerësi. Derisa xhamati ynë nuk ka arritur këtë nivel, ata nuk kanë asnjë dallim nga të tjerët. Sipas meje, nëse një njeri lidh miqësi me dikë për shkak të besimit dhe dikush nga të afërmit të këtij të fundit është i thjeshtë dhe i varfër, atij njeriu i duhet të sillet me jashtëzakonisht delikatesë, dhemshuri dhe butësi. Madje ai duhet të shfaq dashurinë ndaj tyre, sepse e tillë është praktika e Zotit. Badan raba nekiya banajshut karim. Do me thënë, Zoti i gjithëmëshirshëm bashkë me njerëz të sinqert i fal edhe njerëzit e ligë. Prandaj ju që jeni lidhur me mua, duhet të bëheni ai popull për të cilin është thënë, fa innahum qawmun la yashqa jalisuhum. Do me thënë ata janë një popull, miku i të cilit kur nuk mund të jetë i nxarë. Kjo është përmbledhja e tij mësimi që paraqitet në fjalët takhallaqu bi akhlaqillah. Këto ishin disa çështje që kisha përzgjedhur për ju, nga një thethar i pashtershëm diturie që na ka lënë Mesihu premtues selam, nga mësimet e vërteta të Islamit, në përputhje me sunetin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Kjo dëshmon se Mesihu premtues selam ka përmbushur shkëlqyeshëm detyrën e tij për zbatimin dhe vendosjen e mësimeve kuranore dhe profetike. Ai nuk ngriti vetëm sloganin e vullës së profetizmit, por çdo fjalë dhe vepër e tij ishte në përputhje të plot me prisin e tij sallallahu alaihi wasallam. Ai kishte një dëshirë të zjarrt për të vendosur këtë mësim dhe shariat që bota të kuptojë se vetëm ky mësim që i është shpallur të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam është e vetmja rrugë shpëtimi. Allahu na mundsoft të plotësojmë detyrën tonë që na obligohet duke qenë antarë të xhamatit të Mesihut të premtues selam. Allahu na mundsoft që ashtu siç duhet të shfaqim veprat në përputhje me Kur'anin famlar dhe sunetin e ndriçuar të profetit sallallahu alaihi wasallam, të kuptojmë edhe statusin dhe pozitën e lartë të tij dhe na bëft mbartës dhe përfaqësues të denjë të fesë islame. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر